100 ditët e para tregojnë vrullin e qeverisjes, por qeveria Rama e nisi në mbrojtje pas çështjes Tahiri. Cili është drejtimi i qeverisë tani që tepësia nuk ekziston, ose ka vetëm një pronar? Sa kohë do të vazhdoj përkohshmëria kryeprokurores, drejtorit të policisë dhe drejtorit të shish, dhe cili është roli ndërkombëtarëve në zgjedhjen e tyre? Përse reformat më të rëndësishme nuk po japin ende rezultat? Me opozitën sërish në rrugë, cilat janë zgjidhjet e kryeministrit për të siguruar një klimë të qetë politike? A do të hape negociatat në qershor me Bashkimin Evropian? Në studion e të natë ilvatare, vjen për të përgjigjur Edi Rama, të hënën, ora 21.